Deshta me fol diçka me ty. Po çika, fol. Diçka për mixhën Sadik. Po jo, i zyra i Bajrami po pike. Çdo ditë po pike. Ti as e ke pa që vje era sa herë t'vjen, a? I shkon mirë, na krejt bashkë me shku te Bajrami edhe mi kallxu qa po na bën neve Vlora edhe qa pi bën Onës. Jo, jo, s'ka të ashtë. Stani po na i lonë fojën, e me dalë me na rre? Mixha Sadik ka dasht me m'rreh. Armiku m'ki mua? Qa bo bre vlo? Qysh qa bo? Qysh qa bo? Qysh qa bo? Qysh qa bo? Që s'po m'le rahat, po teme. Qa s'po t'le rahat? Qa s'po m'le rahat? Qa s'po m'le? Mu s'po m'doket mirë hiq si të sana, se ti veç pi prish njerëzit. Mos fol ti për nënën e Anës ashtu, se s'bon me nie Ana. Edhe me thonë dikush për nënën tonë që ashtu, qysh nihesh ti? Nuk bën me fol për nënën e sojna. Edhe e nuk është grue keqe, bre. Sa për tukë, sa t'jem unë e gjallë, kurkush nuk guxon mi marrë tukën teme. Edhe unë po të thëm, për tukë u kry ajo punë, edhe s'du me të pa ato hiq, e s'u met ma as vllaznillak, as kurgjë hiq, hiq, s'u met. Për vllaznillak e ke tregu veten, pi tregon edhe tash. Niva të thonë që qysh ka mujtë ai Sadiku m'ja bo vllaut vet ashtu. Demek që Sadiki ka pagu njerëz me pare me dalë me rreh Bajramin. Pse s'po më don oj nonë? Pse je kaq e keqe me mu? Se ty bezdashta me u pengu ma shumë se po m'doket vetja e tepërt, shumë e tepërt që pjo rritë qëto. Po jo bre veç fletoren ja mora, thash hajt me këqyrë që ka shkru, u bona marak. Nuk po du leme! Ona, a ma qëtë fletore? Ona.